mundi që gjatë gjithë kësaj kohe, unë kam qënë edhe në kontakt me zonjën Eni dhe më ka befasuar, sepse më ka marë në telefon pikrisht nga vëndi ku ju jetoni, dhe kemi qënë non-stop, ma dje dhe më ka quditur jo vetëm me përkushtimin e saj, por edhe me ndërhyrjet që do doja t'i thoshte vetë zonja Eni. Ardit, ka qenë një javë shumë e ngjeshur, ka qenë një javë më të cilën ne i kishim vënë një objektiv vetes, dhe objektivi kryesor ishte fëmia, pa dyshim. Në interesin më të lartë të fëmijës, mua më duhesh të kontaktoja gjithë secilin që mund të jepte një dorë për zgjidhjen e këtij problemi. Unë jam njëra anë e zgjidhjes. Ana tjetër, patjetër që janë familjarët, është shteti, është policia, dhe po ju them, janë ngritur në këmbë të tërë. Pra, unë realisht ndihem shumë falënderuese kundrejt të gjitha tyre të cilët u përfshin në zgjidhjen e kësaj problematike. Që natën e parë, pra ditën e diel të kaluar, pa më telefonuar mua fare. Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, drejtuesi madhor, zoti Muhamet Rumbullaku, ka marrë në telefon direkt drejtorin e qarku Dibër, zotin Dimitraq Ziu, dhe i ka thënë, shiko emisionin se po përmënden disa qytetarë të zonës tuaj. Zoti Dimitraq, në të njëjtin moment, ka telefonuar shefin e komisariatit, zotin Edmond Hala, që ka ndjekur më pas, hapas hapi problematikën, është paraqitur në familjen e zotit Avni, ka marrë kontakt, kanë mbajtur proces verbale, dhe të nesër me në mëngjes, janë vënë në dieni dhe zyrat përkatëse pranë bashkisë të rrethit matë, të cilin e kemi dhe këtu prezent, Rominën e Dashur dhe Hortencën, dy specialiste të drejtorisë të shërbimit social, të cilat nga janë vënë në dispozicion pikërisht për të arritur në këtë qëllim. Por, të nderuar qytetar shqiptar, mbi të gjitha, mos e shikoni këtë avniu sot këtu këshu. Ky avniu ka qenë me lot, me mua përballë. I dridhesh i nduart, i dridhesh buza. Është gjysh. Pra, mbi të gjitha është një gjysh. Ka mbajtur një fëmijë gjithë këto muaj në banesën e tij. Ai dridhet akoma tani që flet. Dhe më ka thënë, zonja Ene, e kam rritur me shumë dashuri. Dhe unë i them një falemnderit publike, falemnderit Avni, që ke rritur një djalë të mrekullueshëm, i cili patjetër është nipi juaj, por mos haroni në asnjë moment, është djali i Eriona Kastratit dhe është djali i Lorenc Hetës. Pra është nipi juaj, është nipi Maliqit dhe nipi tuaj. Ju jeni një hap më pas. Të parët janë nëna dhe babai. Kur të kuptohet kjo gjë në Shqipëri, atëherë nuk do kemi gjyshër më këtu, do kemi vetëm prindër, po. Prindër të përgjeshëm që do të kërkojnë pikërisht momentet e tyre, detyrimet të drejtat që kanë ndaj fëmijëve. Po jo gjyshrit. Është e pafalshme për fëmijët që lën gjyshrit të përballen. Dy gjyshër të mrekullueshëm, të cilët për çfarë luftojnë? Për të mirën e një fëmije. Pra komandanti jon i kësaj seance është djali i vogël 17 muajsh. Ai na ka vënë në rresht të gjithëve dhe atë i thash Avniut, i kam thënë Maliqit dhe Erionës. Pra ky djali i vogël me gjithë të dashuri, se pavarësisht që ne shikojmë betejë, por në fakt ka dashuri. Është një dashuri e jashtëzakonshme, uroj që ai djal të rritet me shumë dashuri. Patjetër. Të rritet me shumë dashuri, t'ju ketë prezant gjithë jetën, por Avni, mbas asaj bisede shumë të ndjerë që ne kemi bërë, hapin e parë ma realizove. Erdhe nga mati dhe u paraqite sot në klan. Por kemi atë hapin e dytë. Unë i drejtoj Maliq Kastratit. Asë një herë si akom homë vlirës se nuk është një për Maliq Kastratit. Por është djali i Lorenc Hetës. Pa tjetër, pa tjetër. Nuk diskutojmë. Djali i Lorenc Hetës. Po dhe i Eriona Kastratit.